shërbimin policor Kosovës nuk ekzistojnë dallime, gjithë jemi njësoj, as rasore, as fetare, as etnike. Absolutisht nuk nga pëngë kur gjanë, unë ka minoritetin në dërshme njësi, mi përpunën e krymë si ata si na, ne jemi pjestarë shërbëkës, kemi një uniform dhe jemi shërbim qytetarë. ŠPK, njerëzit si kur ju në shërbimin tuaj.